Tre të rinjë nga fshati Nikël i Krujës kanë përfunduar në pranga të policisë, pasi kanosën punonjësit e IEVP Fushkruj. Policia ka arrestuar në flagrancë tre të rinjë, dy prej të cilve janë me precedent të mëparshëm penal. Sipas komunikate zyrtare të policisë Durrësit, mësohet se është arrestuar në flagrancë shtetasi me inicialet BSH, 25 vjeç, banues në fshatin Nikël Kruj, shtetasi me inicialet ASH, 39 vjeç, banues në fshatin Nikël Kruj, si dhe shtetasi me inicialet ESH, banues në fshatin Nikël Kruj. Shtetasit e mësipër që janë të afër mes tyre kanë kanosur për shkak të detyrës për motive të dobta punonjësin e IEPV-s në Fushkruj, specialistin e informacionit dhe rojen, ndërsa shtetasi me inicialet ESH, pasi ishtë larguar nga banesa ku duhet të qëndronte, u ka shkuar në ndihmë dy kushurinjve dhe i ka transportuar me makinë për të shpëtuar kapjes së policisë. Bëhet e ditur në njoftimin zyrtar të drejtorisë së policisë së qarkut Durrës. Materialet e kësaj çështje i kaluan prokurorisë rrethit Fushkruj për veprat penale, kanosje për shkak të detyrës kryhen në bashkëpunim, si dhe largimi të burgosurit nga vendi i qëndrimit.